Pas dy ditesh në arrati të martën ra në dorë të forcave të rendit. I dyshuari i pastë për dhunimin e të miturës 11 vjeqe, SHK, u dorëzua në polici nga babai i tij pasi nga ajo ditë ishte strehuar në Kolegj të Prishtinës. E dy 17 vjeçareve të tjerë, GJ e GS, që uve dorëzuan vonë të hënën, të martën ju caktua një muaj para burgeme me qësi të lirë mund të iknin drejtësisë. Ekziston rreziku që të njëjtit do t'ia zgjësojnë fshehin, ndryshojnë provat e veprës penale, ndikimit në të dëmtuarën dhe në dëshmitar. Andaj masa e paraburgimit, tani për tani, është vetëm masë preventive që do të parandalojë të njëjtit në përsëritjen e veprës penale të njëjtë apo të ngjashme. Prapa grila vjen edhe dy vëllezërit Regjepi, Gjergjepi 16 vjeç dhe Ekremi 26. Këj fundit ishte i njohur edhe më parë për organet e drejtësisë, pasi kishte 9 akt akuza për vepra të ndryshme penale. Gjatë verifikimit në databazën e prokurorisë themelore në Prishtinë kanë rezultuar disa raste, të cilat i takojnë veprave penale të vjedhjes së rënd, vjedhjes së pyllit dhe të dhunës në familje. Video në përmale ka të publikuar edhe vet ai, prej çka besohet se ka siguruar edhe mbijetesën bashkë me familjen e tij. Parku i lagjes Arbria vazhdon të jetë i braktisur, teksa banorët në kushte anonimiteti thanë se ende janë detronditur pas rastit që ngjau këndej pari.